Queen of the Vera, Queen of the Gamer, Amir Sarat, Game Cost TV, Julio Vezzi. Aha, kuşak ya. Bir dağın şak komen. Dari ne minuti? Dari zemr, çay kabana mi adım et hüpün parşe. Çarı koşt. Pakan vil parşen. Adan? Dari oye. Dari se makini vil parşen. Makini vil parşen po ney se elose to magro parşen. Koko. Dari o parşen. Dari o musumik. E kuçoşt. Dalu se hojna e një Hojna plus zhomin ma kini thuj Kini ma shtu të qyrë femna unë jasht ma kanë Del një ashtë, del një ashtë Del një ashtë Del një u Musë të thomë qka Qyqy, del mërë jashtë Del Fuck you Aha Kuqë farkeri bishë Bishë ta këshiri mranda qysh është E kina po kësot golf kotëshin Se sukon kur që shiq mranda Porsche-ja U mundu me detoje o Qka është ajo Ina amazing Ko ka një muzik që ty E pas kanë bo perfekt që të kjerë Po ishala e kanë bo që mundet mu prish Na pe bojmë një gjiro që të që Po para se me bo një gjiro Ta parkiratim që të që Të androjmë që të njyrë bur këtina Pse vlopi prodoni që të kjere Me që të ngjyrë Shajze kështu S'na vynë ti diqka tjetër përveç përveç Goldit O pet më falni që s'mundeni me më po në kamerë Se jom të i bo Qëto video Me njerë një unë ambas tjetërës Edhe Se më duhet që një 2 ditë s'ko me konë këtu heq E më duhet mi bo një 4 video Për me pas Du me thonë për nesërë dhe në bas nesërë s'ko me konë heq këtu Bej Erre veç sa me pas video duhet mi bo njona mbas tjetrës Përbojmë kësi teste tona kur këthejna kismet Bej Na mundem Me vazhdu Me online Kuuu Porsche Ndoket se kanë bo asit Porsche që prishet Na i hupem që tu dona me testu pak Ne për qytet Dona normal Dona me testu pak ne për kodra Erre Po shkojmë në atë stazën tonë për testime të famshme që Golf 4-shi sot umbet në to E ky kjerë nuk umë umbet I shola Po për të këshirë ma prishet Po prishet Hadë po shkojmë poshtë pak Një test Një test në jetë poshtë Uj Normal na e testojmë edhe këtona, kur shkojmë atje na e ndreqim, kjerin ajo dhjet Dere i qëtash Pa kur farë problemi jëm të jetë që tona Këto s'munde me hyp, hyp i valoha Ta që i ahin aty në qësh Ajde, ajde, këtheu Porsche-ja, ty po m'pel qena Qena kam bet tëna, ne kam bet për nesër BMW-ja A dini që ka ka BMW-ja të keqe për ju kalëzë që tash E ka një të keqe se kur hinë këthes qështu që rrutulot me një herë Se ndohët me BMW nuk kena me kalu, kena me mbet dika Keq Tash po shkojmë të ato kodrat Në elt Tona në mapin ton të famshëm Po shkojmë Ishala Nuk në prishet Teleport Waypoint Edo kry Qetas test Testi shumë i smut Po na Para se mu bo që kjo test Po do na me shti Mapin njere se Kom haru me qit mapin Load map File chooser Kom edhe diqka Edhe që kjo është e mirë Kini me po kjo mdo këtë është Shumë është e mirë, është një vend që jërë mdelë kjeret Edhe u bo parti, ato do na me bo Bas BMW-s në është ta, nesër Edhe po shkojmë njëre përbojmë atë qëtë mapëna Ja bojmë na një test Qështu që e shpejt në për kodra Edhe njëre këtina Zakonisht që to kjere Jon Njejta si GTA 5 që i ka GTA-ja Veq që i kanë mërë
skinët e këto tjera dhe ju kanë gjujtë përmbi kjereve, se po më do këtë krejtë që të kjere jënë të shku njëjtë. Edhe na pjaqesim speedometrin, mos të harojmë. Do i qesin ma të mira, do i qesin ma të këshia, a më zakonisht është një kjerë që për shembull zgjidhin në një më të madh edhe në bazë të atij na veç ja shtojnë opa kuku këtë pamjen e Porsches ose Golf 4-shit, BMW-s ose diçka. Po tash një çka është këtu problemi se e keni po edhe vet nuk di me Golf 6 ndoket e pa ta bëu video ndoket ngrejke me rotat mramta se Porsche-ja duhet me ngrejke me të mbrëmta e Golfat ngrej me të para edhe qaj Golf 6 ngrej keme me të mbrëmta ja kanë bo ja kanë fut për mbi një kjerë që ngrej me të mbrëmta a mo qaj 4 që ha ka lyp kjo gjep që të në shkretin mo së është vrasës atë diqka edhe e kalon ka vra farnjeri edhe kalon gjipin qëtu. Na po shkojmë njëherë pe bëjmë që test te vendi i famshëm që e load map e kena po mapin punime e kumë bo load veç po na vy neve me shku te vendi ata në me shku me kjera pa kjera hajde po shkojmë me kjera mas pari na duhet me qit ku do na me shku ecim në për test gjithë që ish përshëja gold duhet me kalu këtë test nëse se kalon po na duhet njëre me bu fix para se me repair qëtu edhe të jadhezim dritat këqërën i tash ju përshën gold ju më të eshti qëtu 24 karatikom edhe po shkojmë oho bravo Por që ja zdo me ndi o, ba, nuj zdi aprishit, po kjo kjeri gotësht që na bjen mazar me shti në për këtu dull se në për qëto rrug fisha do me kalu mas miri qërë kjo ka do me mbet këtu ej, por që ja gold mos mbet qëtu që ashtu del pi këtujt mundësht ti jumpi par në këtë o, jump i parë dhe nga shkoj që që kam bo si jump fotografive që kam bo o, qërë motori me që foto që a ju a ju vjen i natë juve që mshini me Golf 4-sha me Porsche-ja me Audi-ja e me tëri me Golf 6-ja a ju vjen i natë që a ta shkojnë ku asë se ka një qëtë pjesë që në fund që të ngullë varet edhe qëfar gurit qilon që Porsche-ja livrit mëre që ashtu livrit ej livrit ta livrit qa tezin hajde së ka dan ta provojmë këshu du me thonë kere i maj vogëli maj mirë ka kalu qëtu fiqa gjip ku ka konë hajde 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 bravo mamare që tu mbet kjo përshet nuk është që ku që shmë shtin me marë tjetër ej ecash, esta, a mundem këtë përshe me qunë në Havana, se si e kam vynë mu, e si e kam vynë, përshe i Ducatit, që ku e gjujti shumë i, përshe i Ducatit shkoj në Havana, që ti qeri, shkojmë, vehicle options, vehicle spawner, save, shkojmë të përsheja, atë përshej, ku që tash
mundesh ti. Mbetem aty keq. Tash, du me thonë fiqa, deri që tash e ka hongër krejsh të, pse, mendimi jem se është e qume, si që kjo kjerë që është i qume, dhe fiqa ke pak ma e qume si që të kjerë. Oh, oh, petë si atë petë, dona me mbetë, sikur me golf 4 shej. Ku... Ajo m'hik tona me golf 4 shu në bon. Por sheja, e... Sko me golf pasha zotem. Edhe me fiq, kuku sa i shpejt kje. Sa ma i madh keri, ma zërk tona. Pa mdo me i me far kamioni. Na mbesi me një herë qëtu. As dhe qëtu së mundë me arë tri kamiona i ndrojmë. Dës nuj që tash kur himi. Ky uj opet së është diqka fell. Ky që na vjen tash është maj fell. Ikni tash turista. Ka fuqi ky kerve që ngullim që ty pak. Nguri, po s'kem që ka me bovala. Gati jena të këto, që unë betë golf 4 shi këtu. Por shëja du me mbetë qëtu. E tash, tash por shë. Ajde ka përce, mama su këthe, mama su këthe, hyp, hyp, ja. Cool. Kuhu, qa u bo më vlo me këto kjere? Qa u bo vlo me këto kjere që s'mundën me kalu këto? Hëp, bravo, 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 nuk është e që s'mundën, që duesh me ja qilu vendin. Kur t'ja qilejsh vendin, heci, që t'ash këto uj, uj, ma i fel, qëtu, në këtë map. Opopopopopo, mbetem, a? Mbetem për pakej. Ikni. O, as nuk e kom ditë se i kom këto. Unë të me du pak. Kuuu, që ka u bo, mërë vla, që shu. Më fanë, ja? Ma, më zbjerë! Qërë ku ka do me ra për shëja e, qërë ka do me ra për shëja e. Po nuk nga bjenë se nga e nëzirin pishtuj. Qaj e kini qitë që... Bra... Edhe policia të mjekë qaj është, qaj është. Qaj është që puna vyjë neve. Mo nuj! Mo nuj! Mo që ka ndodhë me qitë për shëj. Ku, qa dish moraj ashtu. Ka prolli u gjujt, boni vetë vrasje, bash kur kena kalu në aty. Ikni, ikni se edhe policia o të mjek. Su du mi hek, polic. Se gati u kryki ma. Mos ta harojmë gjampina. Kuku. Lemni va, boj, challenge. Qëtu po, je kam gucni. Huuu, kur gjo s'kam betë për qësaj qiki që ty edhe që e finishi. Në ka dalë që si herë e finishi. Qa me bo? Uuu. Shkoj për shëja. Kësi herë nuk vëbonem këcimin. Dona me nëzirë diqka tjetër tash. Qa me morë? Kalashin, kalashin. Qa, shtu që? Qa, shtu që? Edhe pak luft. Ne ka mungu, a? Ne ka mungu pak... O, ma posht, ma posht, ma posht. Po je, opet je. A me me pësy pishtuj, blo. Se, në gjithë këtëm. Wow! Që kjo është? Gjethë të bëjmë nga vetë vrasin, shok, po mërmenjë nësë ka pëllqy që këtë video, mosër më bëshirë like, koment.